E falenderojmë Allahun me falenderimet më të plota, më të sinqerta, siç meriton i madhi Zot falenderohet. Zoti ynë, ty të qofshim falja Allah për mirësitë e begatit që falë e dhurove, shtoje mirësinë tënde ja Allah për gjithë secilin prej nesh. Ti e dhuruesi i mirësive dhe i begative. Udhëzoj dhe orientoj zemrat tona, mendjet tona, shpirtrat tanë ja Allah tek më e mira, më e bukura. Në rrugën tënde, në rrugën e profetëve tu, në rrugën e ulijave tu. Ti e udhëzuesi dhe orientuesi, atë që ti e udhëzove në rrugën e drejtë. Kush mund ta devijoj nga udhëzimi yt? Subhanallahil azim. Dëshmojmë se i vetmi që me drejt meriton adhurim askush tjetër përveç tij është vetëm Zoti i vërtet Allahu xhelleshanu. Dëshmojmë se i dashur i zemrave tona Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguar i Allahut. O Zot, dërgoj atij, familjes tij, shokëve tij, salavatet tona ja Allah. Fali, mëshiroj, begatoj gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin rrugën e bukur ja Allah. Tregohet në hadith se profeti alayhi salatu wassalam tha: Allahu xhelleshanu ka krijuar 7 qej, krijim madhështor. Wa laqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha. Ne kemi zbukuruar, thot Allahu xhelleshanu, qiellin e parë, qiellin e kësaj dynjaje me yje, pra çfarë shifen miliarda yje, galaktikat e mëdha, ky krijim kaq madhështor janë vetëm qielli i dynjas. E siç thot profeti alayhi salatu wassalam, çdo qiell, thot, trashësia e tij është 500 vjet, pa na dhënë neve asnjë detaj se me çfarë po matet ose kush është njësia e matjes. 500 vjet rrugë, thot profeti alayhi salatu wassalam, trashësia e një qielli. Dhe midis qiellit parë dhe qiellit dytë ka 500 vjet tot hapësirë, thot. Dhe gjithashtu trashësia e qiellit tjetër dhe midis çdo qielli derisa sipër tyre, thot, është arshi i Allahu xhelleshanu, krijimi më madhështor që ka krijuar Zoti, e sipër tyre Zoti i gjithësisë. Imagjino sa i vogël është njeriu në këtë krijim madhështor, mega madhështor. Sa i vogël është njeriu e sa i rëndësishëm është për Allahun xhelleshanu që çdo gjë e vurin shërbim të njeriu, subhanallahil azim. E me gjithë lartësinë e tij Allahu xhelleshanu dhe madhështinë e tij, thot në Kur'an: ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum. Nuk ka 3 vetë që të bashkëbizetojnë me njëri tjetrin, Allahu mos tjetë i 4 i tyre, e as 5 Allahu mos tjetë i 6 i tyre, as më pak e as më shumë, vetëm se Zoti është me ta për çdo detaj që ata bisedojnë dhe mendojnë dhe thonë dhe veprojnë. Subhanallahil azim. Sa i mirë është Allahu xhelleshanu me robin e tij. Sa i mirë dhe i dashur është Zoti me krijesat. Thot Imam Ibnul Qayyim, Zoti e mëshiroft, sikur ta dinte robi, sikur ta dinte njeriu, se si Allahu xhelleshanu merret edhe i rregullon çështjet e tij, do të kuptonte dashurinë e madhe të Zotit për krijesat dhe do t'i çahej zemra, do t'i shkrihej zemra nga dashuria për Allahun xhelleshanu. Tha dikush, meditova, tha, në dashurinë e Zotit, dhe po mendoja se njeriu duhet ta dojë Zotin shumë që dhe Allahu ta doj atë. E kur u ktheva në Kur'an, thot, dhe lexova, thot, u surprizova, sepse gjeta në Kur'an yuhibbuhum wa yuhibbuna. I deshi Allahu xhelleshanu ata i pari dhe ata e deshen Allahun. Subhanallahil azim. Mendova, thot, edhe meditova për pendimin. Dhe thash, sa i mirë është Zoti kur robi pendohet, Allahu xhelleshanu ja pranon pendimin. E kur u ktheva në Kur'an, librin e Allahut, u surprizova dhe u manita, u mrekullova. Kur pash thumma taba alejhim liyetubu. E Allahu xhelleshanu i inspiroi atyre tauben, pendimin që ata të pendohen. Deshi Zoti xhelleshanu që ata të pendohen dhe ja mundsoi dhe i tregoi rrugën e pendimit dhe i inspiroi pendimin. E pastaj, thot, meditova, thot, te kënaqësia e Allahu xhelleshanu që është kulmi ose objektivi kulminant i njerëzve që e duan Allahun xhelleshanu me shpirt, e ulijave të Allahut. Dhe thash, duhet patjetër njeriu të bëjë diçka që ta kënaqë Zotin e tij, të fitojë edhe ai kënaqësinë e Allahut, që Zoti të kënaqet prej tij. Pra, e kur u ktheva në Kur'an, u mrekullova dhe pash radiyallahu anhum wa radu anhu. U kënaq Allahu xhelleshanu prej tyre, e ata e gjetën kënaqësinë e Allahu xhelleshanu. A ka më të mirë dhe më bujar, a ka më madhështor,
A ka më bukur se sa e tregoi Zoti Xheleshanu në Kur'anin famlar? Allahu Xheleshanu afrohet drejt robit ti, Allahu Xheleshanu inspiron të mirën robit ti, Allahu Xheleshanu don ta fali robin e ti, don ta udhëzoj robin e ti, e pastaj pret të mirën që bën njeriu ose që bën robi, karshi Allahu Xheleshanu. El-Asma'i ishte një prej dietarëve të hershëm i gjuhës arabe, po gjithashtu edhe i Kur'anit. Një ditë del nga xhamia dhe kur po dilte nga xhamia e takon një person, një arabi që vinte nga zonat e thella, nuk ishte, ato njiheshin për kulturën e pakët dhe leximin e pakët. Dhe i thot, kush je ti? Thot, unë thot jam një njeri, thot robi Allahut. Nga je? Thot, jam nga Asma, nga fshati Asma ose nga krajina Asma. Thot, a ti thot je ai personi thot që ka këtë emër, domethënë El-Asma'i? Po thot, unë jam. Po nga po del? Thot, po dal nga një vend thot ku lexohet fjala e Allahut. Oh, thot, subhanallah. Pse thot, a ka fjalë thot Allahu Xheleshanu? Am lexon thot diçka thot nga fjala e Allahu Xheleshanu? Po thot, patjetër. Dhe fillon ti lexoj, "Wadh-dhariyati dharwa." Filloi surën Dhariyat me i lexu. وَالذَّارِيَاتِ ذَرْوًا فَالْحَامِلَاتِ وِقْرًا فَالْجَارِيَاتِ يُسْرًا فَالْمُقَسِّمَاتِ أَمْرًا إِنَّمَا تُوعَدُونَ لَصَادِقٌ وَإِنَّ الدِّينَ لَوَاقِعٌ. Dhe vazhdoi të lexoj surën Dhariyat, ku Allahu Xheleshanu thot, betohem thot në erat e fuqishme që dheun edhe plurin e ngrejnë dhe e transportojnë. Betohem thot Allahu Xheleshanu gjithashtu në ret e mdha që mbajnë tonelatat e shiut. Betohem thot Allahu Xheleshanu në anijet që aq lehtë mbi det lundrojnë. Betohem thot Allahu Xheleshanu në engjëjt cilët shpërndajnë rrezikun edhe furnizimin e Allahut. Me të vërtet, ajo që ju premtohet juve është e saktë dhe është realitet. Dhe se shpërblimi do të bëhet realitet për gjithë secilin prej jush. E pastaj thot Allahu Xheleshanu, të vazhdoj derisa thot Allahu Xheleshanu, "Wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun." I thot mjaft thot Allahu Xheleshanu, në qiell thot është rreziku i gjithë secilit për ju, dhe ajo që ju premtohet, thot mjafton thot. Dhe filloi ta përsërisi me veten e tij, "Wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun." Pastaj zbriti nga deveja që ishte ngjitur, e uli deven, e bëri gati, edhe e bëri kurban deven, e ndau mishin, e bëri sadaka për të varfrit dhe thoshte, "O fis samai rizqukum wa ma tu'adun." Në qiell është rreziku i gjithë secilit prej jush dhe ajo që ju premtohet dhe u largu. Subhanallahu el-azim. Mbas disa vitesh thot, isha duke kryer haxhin, më flet dikush një zë i njohur nga pas dhe mendova ku e kam dëgjuar këtë zë. Kur e shoh ishte personi që e kisha taku duke dalë nga xhamia. Dhe më thot, "Wallahi thot laqad wajadna ma wa'adana rabbuna haqa." E kam vërtetuar thot dhe e kam gjetë atë që më ka premtuar Allahu Xheleshanu, Zoti ma ka hap mirësinë thot. Ju mbështet Allahu Xheleshanu. Thot, am lexo thot edhe pak thot nga libri i Allahut, nga fjala e Allahut. Dhe fillon prap t'i lexoj surën Dhariyat, nga fillimi derisa arriti tek një ajet tjetër më pas. Thot Allahu Xheleshanu, "Fa wa rabbis samai wal ardi innahu la haqqun mithla ma annakum tantiqun." Betohem Zotin e qiellit dhe tokës, është realitet ajo që premton Allahu Xheleshanu, siç po e flisni, siç po e shqiptoni edhe po e thoni juve me gojë, ashtu do të jetë realitet, siç po e përmendni juve. Thot ky arabi, ky njeriu i thjeshtë, s'kishte lexuar libra, as nuk kishte pas as internetin, as smartphone, as i gjë, nuk kishte pa botën e teknologjisë. Thot, pasha Zotin, thot, e kanë zemru edhe e kanë hidhru Allahun Xheleshanu duke mos e besu atë që premton Zoti, që e detyrun me u betu. E detyrun Allahun Xheleshanu me u betu, pasha Zotin e qiellit dhe tokës, betohet për vetën e vet. Kaq thjesht është marrëdhënia me Allahun Xheleshanu, nuk ka nevojë të lexosh biblioteka të mëdha dhe mahune me libra. Është diçka që jetohet edhe e shef çdo ditë, e prek
mirësinë e Allahu xhaleshanu në jetën tatë. Sa herë neve na jep Zoti shenja dhe na jep neve Allahu xhaleshanu argumente për plot fuqinë e tij dhe për kujdesin e tij ndaj nesh dhe ndaj krijesave të tij. Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Ebu Dherri tregon, thot, isha një ditë, thot, duke hecët natën. Shikoj, thot, profetin alayhi salatu wassalam që hecte i vetëm, thot, në dritën e hënës, vetëm, nuk ishte njeri. Mendova që mbase dëshiron të qëndroj vetëm i dërguari i Allahut dhe tha vetëm thjesht po ja afrohem pak, se mbase ka ndonjë nevojë dhe ti jem unë afër dhe t'ja plotësoj unë, ti përgjigjem unë, ti shërbej të dërguarit të Allahut. Më vuri re, thot, që u afrova. Edhe më thot, kush je, thot? I them, jam Ebu Dherri. Thot, hajde afrohu Ebu Dherr. Afrohu Ebu Dherr, thot. U afrova dhe tha, ja hecim pak bashkë dhe po bizedonim. Dhe më tha profeti alayhi salatu wassalam, o Ebu Dherr, tha, ata që janë më të pasurit në këtë dynja, tha, kam frikë, tha, se do të kenë më pak shpërblime tek Allahu xhaleshanu ditën e gjykimit. Subhanallah. Ata që janë më të pasurit në këtë dynja, që i ka dhënë Zoti xhaleshanu më shumë mirësi, kam frikë se do të kenë më pak shpërblime para Zotit xhaleshanu nesër. Përveç, thot, atyre cilët e shpenzuan pasurinë përpara vetes, djathtas, majtas, mbrapa në çdo drejtim dhe çdo fushë mirësie, që me ble mirësinë e Allahu xhaleshanu dhe faljen e Zotit xhaleshanu me mirësitë që i ka falë Allahu xhaleshanu. E pastaj më tha profeti alayhi salatu wasalam, qëndro këtu Ebu Dherr, tha. Edhe më prit, tha, mos u afro. Më prit këtu, tha. U largu një copë herë, u vonu profeti alayhi salatu wasalam. Dhe pastaj kur u kthy, e dëgjova që po thoshte edhe nëse bën gjunahe, edhe nëse bën mëkate. U çudita dhe i thash, o i dërguari i Allahut, çfarë ishte kjo që po thoje? Tha, më shpalli dhe më tha Xhibrili alayhis salam, njoftoi se Allahu xhaleshanu atë person që e thot fjalën la ilaha illallah me shpirt e me zemër, e nuk adhuron dikën tjetër përveç Allahu xhaleshanu Zotit vetëm, Allahu xhaleshanu ati thot ka për t'i fal xhenetin. E unë i thash, o Xhibril, edhe nëse bën gjunafe dhe mëkate, edhe nëse bën gjunafe dhe mëkate. E unë u çudita nga kjo fjalë dhe i thash, o i dërguari i Allahut, edhe nëse bën gjunafe dhe mëkate, edhe nëse bën gjunafe në mëkate. Ja thash 3 herë profetit alayhi salatu wassalam, derisa herën e tretë më tha, edhe nëse thot nuk dëshiron Ebu Dherri ka për ta bu Allahu xhaleshanu. Dhe mbas asaj dite, sa herë që e tregon tek ngjarje Ebu Dherri thoshte, ai që e thot fjalën la ilaha illallah me shpirt, thot, e beson me zemër dhe nuk adhuron tjetër përveç Allahut dhe e mbyll jetën në këtë gjendje, thot, ka për ta fut Zotin në xhenet, edhe nëse nuk dëshiron Ebu Dherri, e thoshte për veten e tij, subhanallahu alazim. Sa i mirë dhe sa i madh është Allahu xhaleshanu. Në ditën e gjykimit e thërret një prej robëve të vet, e ka keq punën edhe e ka hesapin shumë të rëndë. E Allahu xhaleshanu i thot engjëjve, kërkoni tek librat e robit tim mos ka bënë i vepër të mirë. Hadith i saktë tek Imam Buhariu dhe Muslimi. I thonë, o ja Rabbi, nuk po gjejm as i vepër të mirë, një jetë e tërë, një vepër të mirë. Thot kontrolloni, thot edhe shifni, thot tek librat e robit tim. Derisa gjejnë aty midis faqeve të librave, librat e mëdha, subhanallahu, të mbushura plot, një jetë e plot. Gjejnë një fletushk të vogël, një pusull e vogël, ishte shkruajt aty që një herë, një moment jetës, e kishte thënë me shpirt fjalën la ilaha illallah dhe ju kishte përgjëruar Allahu xhaleshanu. Thanë, o Zot, ja, që ka një vepër e vogël, një pusull e vogël, ç'mund bëj kjo? Thot Allahu xhaleshanu, hapni peshorët. Veni të gjithë jetën e robit tim, edhe veni nga krau tjetër thot fjalën la ilaha illallah, që ka thonë me shpirt e me zemër. E do u çuditën dhe humanitën të gjithë se si fjala la ilaha illallah e thonë me zemër, e mundi të gjithë jetën dhe peshoj më tepër. Zoti xhaleshanu i caktoi me shku në xhenet, subhanallahi alazim. Në kohën e Musës alayhis salam, kur Musa përballet me magjistarët, edhe magjistarët fillojnë duke e sfiduar që me fitu kënaqësinë e faraonit. E Musa alayhis salam, kelimullah, që fliste dhe komunikonte drejt për drejtim me të madhrishmin me Allahun xhaleshanu, që kishte me vete suportin e Zotit, ishte i vetëm me vllajën e tij përpara të gjithë zullumit, edhe përpara të gjithë zullumqarëve, megjithatë përpara të gjithë mashtruesve,
magjistarëve. Megjithatë, i drejtohet edhe i thot: "Uejlekum la taftaru ala Allahi kadhiban fayushitakum bi'adhab." Mirë për juve nëse thoni një gënjeshtër thot për Allahun xhaleshanuhu, sepse Zoti do të ka për t'ju dënu, dhe i fliste ashpër derisa i zbret Xhibrili alayhis salam dhe i thot: "O Musa, mos i fol kaq ashpër thot këtyre thot, sepse tani thot janë kështu thot, po para akshamit thot do të jenë prej dashurve të Allahut xhaleshanuhu." Subhanallahil azim. Imagjino vetëm sa e kanë kuptuar të vërtetën, ja hapi Allahu zemrën në ran sejdë, e megjithse aty ishte fundi i jetës tyre se i dënoi faraoni, fitun kënaqësinë e Allahut. Subhanallahil azim. Sa e madhe është mirësia edhe begatia e Zotit. I qofshim fal Allahu xhaleshanu, Zot na falë dhe na mëshiro. Musa alayhis salam, profeti i Zotit, i lutet Zotit të gjithësisë dhe i thot: "Ja Rabbi, o Zoti im, ashtu siç më ke veçuar me mirësi dhe me begati dhe më ke fal atë që s'ja ke fal dikujt në kohën time për njerëzve. O Allah, të lutem më mundëso që të kemi një adhurim të veçantë, të të adhuroj se jam shumë burzhli ndaj teje, ja Allah, për mirësitë që më ke fal. Të bëj diçka që nuk e bëjnë njerëzit e tjerë, ja Allah, në formë falënderimi dhe në shenjë mirënjohje ndaj mirësive që më ke fal." I thot Allahu xhaleshanu: "O Musa, thuaj la ilaha illa Allah." Thot: "O Zoti im, thot, këtë fjalë thot çdo besimtar, këtë fjalë thot çdo njeri. Këtë fjalë përmendin kushdo edhe njeriu më i thjeshtë." I thot Allahu xhaleshanu: "O Musa, nëse kjo fjalë do të vihet një anë peshores dhe në anën tjetër do të vijë gjetë dhe toka, do të peshonte më shumë fjala la ilaha illallah. Prandaj thot mos e ndaj thot fjalën la ilaha illallah nga zemra jote dhe nga gjua jote." O vëllezër edhe motra muslimane, Allahu xhaleshanu i don krijesat e tij. Imagjino edhe dikush që Zoti xhaleshanu e din në dijen e tij. E din dijen e tij, ai që din gjithçka përpara se të ndodhi, si do të ndodhi, e çfarë do të ndodhi, e si do të jetë përfundimi i gjërave, e din që nuk do të jetë njeriu udhëzuar. Ka njerëz që e shajnë Zotin, ka njerëz që e mohojnë Zotin, ka njerëz që e luftojnë besimin edhe Zotin, siç ka kaluar edhe Shqipëria vitet e mëparshme. E megjithatë Allahu xhaleshanu një moment nuk ja ndali furnizimin edhe riskun askujt. Një moment nuk e ndau për kujdesjen e tij, afali jetën gjithkujt. Subhanallahil azim. Sa i mirë është Allahu xhaleshanu. Imagjino, njeriu të ketë diçka në dorë, i herë me ja prish zemrën, 2 herë, 3 herë, 4 herë, ta pret mirësinë, kur nuk jep më. Asgjë, qoftë edhe i qime floku. Ndërsa Allahu xhaleshanu i mirë me krijesat e tij, Zoti i gjithësisë. A keni pa prindin me fëmijën? Kur e shef fëmijën që nuk është në rrugën e mbar ose nuk është aty ku duhet të jetë. Kur e shef fëmijën që ka filluar me bëj gabim ose ka filluar me mori rrugë të keqe, jo të mirë. Ti si prind a e hudh dot poshtë fëmijën tat? A nuk ke dëshirë që t'i japësh edhe një mundësi? A nuk rri me shpresën hëse po kthehet fëmia im? Profeti alayhis salatu wassalam thot: "Allahu është më i mëshirshëm me robën e tij se sa fëmijë, se sa prindi me fëmijën." Subhanallahil azim. A doni më për mirësinë e Allahu xhaleshanu, për dashurinë që ka Zoti për krijesat e tij? Allahu xhaleshanu i qofshim fal Zotit, o Zot, i pastër nga tmetat i tij, Allah, dhe ajo që thon njerëzit. Si mundet ta çoj dëm Allahu xhaleshanu lutjen tate ose thirrjen tate kur ti thu ja Rabbi, o Zot, kur i drejtohesh me shpirt edhe me zemër, pasha krenarinë e Allahut, nuk ta çon Zoti dëm. Nuk mund ta humbi Allahu xhaleshanu as një lutje dhe as një thirrje e cila del me shpirt edhe me zemër. Faraoni, zullumqar fi zullumqarve, ai që e luftoi Zotin dhe gjithë besimtarët e Zotit, ai që i vrau, i shkeli, i preu, ai i cili turproi, ai i cili bëri gjithçka prej zullumeve. E sa argumente i solli Allahu xhaleshanu. E sa fakte i solli Allahu xhaleshanu prej profetëve të tij. Prej Musës alayhis salam, qarta që i pa me sytë e veta. Dhe sa herë i vinte një dënim prej Zotit, thoshte: "O Musa, lutë Zotin ta largoj këtë mallkime dhe këtë dënim, dhe unë do të bëhem besimtar, dhe unë do të lejoj ty, dhe unë do të bëj ty çfarë dush, çfarë më kërkon ti." E sa herë hikte dënimi, 9 argumente të mëdha dhe të qarta, cilat i pa gjithë populli. E në momentin që i dha dhe lejen, që hiku populli i Izraelit bashkë me Musën,
u bë pishman dhe mblodhi ushtrin dhe donte që t'i vriste të gjitha t'jenë shkretir. Ishte një njeri, Allahu Ekber, o Zoti i madh, vetëm Zoti e din, më zullumqar. E në momentin që po mbytej, imagjino sa prekse Gjibrili a.s. që ja mbushte gojën me rër, sepse thot kishte frikë se mos donte një fjalë me cilën ta mshironte me te Allahu Xheleshanu, subhanallahu el-azim. Kishte frikë se mos donte mos ta thirrte Zotin e Allahu Xheleshanu ta mshironte me atë fjalë, subhanallahu el-azim. Imagjino ç'a mund thuhet për atë që nuk është si faraoni. Qa mund thuhet për atë cilin falet, për atë cilin agjiron për Allahun, për atë cilin e don Zotin me shpirt, qa mund thuhet, kush është mëshira edhe falja e Allahut Xheleshanu, kur edhe ai cili është më i shkatrumi, më i humburi, më zullumqari njeriu, më i keq mbi sipërfaqen e tokës. Imagjino mund ta përfshi mëshira edhe begatia e Allahut Xheleshanu. Çfarë mund thuhet për atë? Ditën e Kiametit, që ta mbyllim hutben tonë, ditën e Kiametit, Allahu Xheleshanu sjell përpara tij robin e vet dhe i thot engjëjve, engjëjt e mi i thot: fshijani thot mëkatet e mëdha robit dhe lejini thot vetëm të voglat. Të voglat janë ato që neve nuk i kemi konsideruar ndonjëherë. Të voglat janë ato që neve kemi thonë, ha, se kjo nuk është asgjë. Të voglat janë ato që neve nuk i marrim kur në vlerësim. Të voglat janë ato që neve na duket vetë sikur i dim të gjitha, sikur i bëjmë të gjitha, sikur jemi më të mirët, sikur e mendojmë veten që e kemi fituar xhenetin e Firdausit dhe gjithmonë i neglizhojmë ato, qoftë në hakun e njerëzve, qoftë në hakun e Allahut. E fillon robi duke dhënë hesab para Allahut Xheleshanu dhe fillojnë të voglat duke u shfaq. Fillojnë të voglat 1, 2, 3, 4, 5, gjitha me radhë të voglat, ato që si ka konsideru që se kishe menu që të ishin edhe këto mëkate, të voglat fare. Dhe derisa fillon duke ndjej siklet dhe e shef që mbytet nga gjunafet. Mbytet nga gjunafet edhe e shef e kupton që puna nuk po i shkon mirë me llogarinë dhe po merr rrugën për keq. Dhe po e kupton se nuk ka për tu përfshin mëshirën e Allahut Xheleshanu dhe se e ka humb balancën midis mirës dhe midis keqet. E keqja e tij pas ka qenë më e madhe. Dhe fillon të bëhet merak për veten e tij, dhe fillon të mërzitet, fillon të trishtohet. Derisa Allahu Xheleshanu i thotë, robi im, thotë, unë thotë ti mbulova ty, thotë, në dynja këto, thotë, dhe sot unë thotë ti konvertoj, ti kthej në sevape, se unë jam Zoti i gjithësisë, ai që fal sa nuk fal askush, ai që mëshiron sa nuk mëshiron askush, ai që toleroj sa nuk toleron askush, subhanallahu el-azim. Imagjino gëzohet, imagjino qa gëzimi, imagjino qa lumturie ka përshkruar zemrën edhe shpirtin e robit. Imagjino të shpëtosh në momentin që ndahet xheneti me xhenemin përjetësisht dhe ti kthehesh për në xhenet i humbur totalisht dhe të përfshin mëshira e Allahut Xheleshanu. Fitova thu me veten tate. E duke menduar kështu, thot Zoti im, thot. Hadithi saktë tek Imam Buhariu, thot Zoti im, thot. Zoti im, ty të qofshin lavdet edhe mirësit, ja Allah. Kur mi numrova ato mëkatet edhe ato gabimet që kisha bo, vura rej që kishte ca mëkatet tjera që nuk ishin, ato nuk mi ke thonë. Imagjino pretendote t'ja thote dhe ato t'ja kthetet në mira, subhanallahu el-azim. Derisa kanë buzëqesh ata që e kanë transmetuar hadithin, subhanallahu el-azim. Imagjino sa e madhe është mëshira e Allahut Xheleshanu. O Zot, ty të lutem, ja Allah, na falë dhe na mëshiro. O Zot, udhëzoj dhe drejtoj zemrat tona, ja Allah, tek më e mira, më e bukura, tek ti o Zot, mbushi me dashurinë tënde o Allah. Na largon edhe nga e kota o Zot, mos i humbim ditët, orët, minutat e jetës tonë me gjëra të kota, ja Allah, përveç se me gjëra që fitojmë kënaqësinë dhe dashurinë tate, ja Allah. O Zot, na trego të mirën të mirë dhe na inspiro pasimin edhe ndjekjen e saj. O Zot, na e trego të keqen të keqe dhe na inspiro largimin prej saj, ja Allah. O Zot, largo midis nesh dhe midis të keqes edhe mëkatit, siç largove lindjen nga perëndimi, ja Allah. O Zot, ty të lutemi, na shto dashurinë për ty, na shto dashurinë për profetin tënd, na shto dashurinë për Kur'anin tënd, na shto dashurinë për fen tënde, na shto dashurinë për të mirën, ja Allah. Na shto dashurinë për ata njerëz cilët duan ty dhe ti i don, ja Allah.
për besimtarët, na shto dashurinë për vendin dhe për kombin ton, ja Allah. O Zot, të lutemi, na bëj neve të dobishëm. Mos na turpron këtë dynja, ja Allah, dhe as ditën që do të dalim përpara Teje. Na fali prindit tan, fali të gjithë besimtarët dhe besimtarët. Amin.